Ndonëse në Kosovë po vazhdon greva mësimdhënies si pasojë së cilës nuk ka filluar ende viti I ri shkollor, në Shqipërinë në të gjitha shkollat e vendit, tashmë nxënësit kanë shënuar ditën e parë të shkollës. Këtë ditë duket se e ka bërë nostalgjike Einxhel Shkira, e cila ka vendosur të ndajë me ndikësit disa pamje të ralla. Nëna e ardhshme ka publikuar disa fotografi nga klasa e parë, ku na tregon sa simpatike dukej me dy bisaleca të lidhur. Dita e parë e shkollës, shkruan Einxhel si për fotove.